Një fëmijë ka humbur jetën në zjarrin e madh që ndodhi sot në Gostivar, në një banesë në rrugën Kej Vardar. Edhe një 35 vjeçare ka pësuar me probleme të rënda shëndetësore dhe është dërguar në spitalin e Gostivarit. Zjarri në banesën që gjendet në katin e tretë ka shpërthyer rreth orës 8 të mëngjesit. Gjarfiksit që kanë marrë pjesë dhe në shuarjen e zjarrit thonë se edhe pse kanë arritur brenda 5 minutave, banesa ishte përfshi nga zjarri në tërsi. Thirrje e pranuam në ora 8:05 minuta, në vend gjaje se bëhet fjalë për një afërsi, nuk është shumë larg, arritëm në 8:10 minuta. Kur arritëm në teren, ishte banesa komplet dhe ishte në rrezik faktikisht banesat për rreth se zjarri depërtonte nga dritarët, ishin në rrezik edhe ishin me faktikisht u kapata banesat për rreth që ishin. Ne arritëm aty në vend gjaje, banesa ishte kaplume total prej zjarrit dhe para se me marrë masat për intervenim, murëm informata se mrena gjindet një fëmi. Hytëm aty me kolegët, ndërhym në zjarin, në rezik, me pak lendime të kolegëve, e largum fëmiun pite objekti dhe zjarin fillum të lokalizëm. Fëmiu ishe i dehidruar pitimit edhe ishe një pjesë e trupit ishe djegët. Zjarin e lokalizum në ora 9:20 minuta 9 gjys, faktikisht u total e shujtëm edhe arritëm. Prokuroria Themelore Publike po e heton rastin në vendngjarjen, ndërsa është dhënë urdhër për autopsi të trupit. Nga ekipi mjekësor thonë se fëmia në kohën e zjarrit i ka pasur këmbët e lidhura, ndërsa sipas familjes shkakuan se fëmia ka qenë agresiv. Prokuroria Gostivarit është duke bërë hetim në vendin e ngjarjes, ku edhe nga ngulfatja ka humbur jetën një fëmijë 7 vjeçar. Trupi i pajetë është dërguar për obduksion për të konstatuar edhe shkaqet e vdekjes. Konstatimet e para të mjekut hetimor që janë konstatuar nga vendi i ngjarjes është se fëmia gjatë kohës së zjarrit i ka pasur këmbët e lidhura me zinxhir. Dhe në bazë të rrëfimit të familjarëve, kjo ka ndodhur për shkak se fëmia ka qenë agresiv, ndërsa prokuroria është duke i marrë të gjitha masat për zbardhjen e plotë të rastit. Sipas dëshmitarëve, zjarri ka nisur para orës 8 të mëngjesit, ndërsa tymi është vrejtur në të gjithë rrugën.